nëse vazhdon trendi ullje se numrit të të infektuarve. Me COVID-19, prita që të zjatët orari i punës se objekteve hotelirike. Bërit të ditur Ministri Shëndecis, Venko Filipqe, a i në një preskonferencë, thasë se prite që masa e vetme që do të ndryshoj pas datës 21 janar, është të zjatët orari i punës deri në orën 21 por nuk përjashton mundësin që të vazhdojt dheri në orën 23. Uh, Vetëmja gjë që do të ndodhë më 21 janar është orari i punës së objekteve hotelerike, me siguri dheri në ora 21, si pas vlerësimit të situatës në këto dit dheri me datë 21 mundësisht të meren në konsiderat kërkesat e tyre për orarin e punës dheri ora 23. Me gjitha të, të gjitha masat tjera mbeten në fuqim. Kujtojmë që me 18 djetor të vitet të kaluar, kishin hyrë në fuqi masat për shkurtim të orarit të punës, për objektet hotelirike, si dhe mos grupimin e njerëzve, ndërsa Ministri Filipqe bën apel për respektim maksimal të protokollove shëndësore të miratuara nga ana e qeverisë.